Lola. Që e ka vonë të të gjysë. Për shëndetje zemra di që këtë dit me zorë kalojnë sepse është fundi. Mos u dorëzon ka marrë malli të përqafoj shumë. Eli, Eli, faleminderit o shpirt. Edhe pak fare kanë gjel dy javë. Ta ha zemra. Ta shtim fillojnë dridhën mutë, erdhë mesajet para. O, bërë dhe ti si dhëmbi e vëtë. Kjo më shumë. Te të gjusë pas ka shku ora? Lolo. Qa, Lola, mungesa jote ndihet çdo ditë, e di që është fundi. Dhe je mërzit shumë, kurajo, forca, ne jemi këtu të ndjekim çdo ditë dhe të tifojmë për ty, për shëndes, shoqënia, Bergamo, grazie! Viva Bergamo! Viva Lola, viva! Bergamo! Viva, që dhe me thënë, rovë? Rovë. Unë, grazie. Ne jemi një 50 gradë atje, Gjes. Për 8 marës, e di që rrumë pala që vojmë. Ma merë mendje, presi ty tje. Pa dhe copi i kalon. Fëtë mje. Mirëmbrëma mirë, mirëmbrëma banor, mirë, ne jemi të gjithë mirë, të ndjekim dhe jemi me ty në çdo moment. Kanë mbetur edhe pak ditë, ti vazhdo përpara dhe mos u ul kokën për asgjë. Askush nuk mund ta shkatërrojë familjen dhe dashurinë tonë me lojra apo intriga. Jemi më të bashkuar se kur, të përqafojmë dhe presim pa diskutimin fitore. Mami, Amari, Lori, Florinda, Klodi, Babi. Lori, kisha shumë nevojë për këtë mesazh zemër, du shumë, dhe je këtë jeta ime, di që çfarë sakrifici do bëj për mua këtu. Vetëm qëndroj fort edhe më prejtë se edhe pak ditë kanë gjetë, të du shumë, kanë dhejmë. Përshëndesim, përshëndesim. O, këllatë sela, në pejtë qëkojmë të hamë në i pulë atje, në i shullë, në i gjahë. Mami, babi, e o zemë. Florinda, I love you. A marë tu si të hamë shë zemë. Qërë? Kërë, që i bjenë? Video, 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 mërë. Mimbra, më mbretja, së është pje, Fatmir Tuzi. Vlajnë dhe përshëndes për zemërësirë që jemi kërënore gjithë me ty. Fatmir, më su mërzit, vla se Luani nuk të rembet nga mushkojnë. Vashdo për pare të presme fitore. O Luani, ke qënë dhe je maj mirë aty bëndë. Vajton gjithë shka dhe me te për së një qmi. Mori me Luani me kokën lërë, së është dhe gjënë reku. Më su mërzit me respekt, vla i mamë. Nusreti, labi, tiki, Nusra, shumë falimderit, vlo, falimderit që s'mgjalla vetëm asë një moment, ti edhe shumë tjerë, urej që t'ja u shpërblej, dhe shumë falimderit nga zemra, mi përshëndet gjithë familjen tonë dhe gjithë qatisat. Shumë falim derit në sretë edhe i pashme jetë fmitë edhe ti, ju du shumë gjithë dhe. Foto e apari isha unë me djallin, Amori. Pas. Ose, Amori. Hajë më shumë pas ka qenë. Ka qenë shumë i shtu. Ka qenë shpajnë. Kaç kaldë të sotë. Doroni se erdhë me ju. U dojë më skotë.
dorë, kështu. Të shëtisim në përbërështi. Të rrethi spitalit, kina me shku. Të rrethi spitalit. Në rrethi spitalit.